Në qytetin e Lezhës e njohin të gjithë pasi gjendet çdo ditë rrugëve dhe trotuareve duke lypur. Ai është Sokoliaku nga fshati Manati, një person me probleme të theksuara shëndetësore, pasi është invalid dhe me mec. 44-vjeçari, baba i dy fëmijëve, detyrohet të sfidojë sëmundjen dhe të kërkojë lëmosh në qytetin e Lezhës. Familja e tij pesantarshe, mes të cilëve dhe babai i sëmur, thonë se jetojnë në vështirësi të shumta, pasi të ardhurat nga pagesa invaliditetit dhe pensionit, me vlerë 350.000 lekë të vjetra, janë të pamjaftueshme për ta. Për ushqime, kena kurgjo, kena një 10 puda edhe. Kina 330.000 lekë, 5 vjetë. Jo dolin? Ja. Tu ka duhur që të me sopa. Rëvë pra. Rëvë dhe. Që drejtë. Që thamë, majna, e në këtu në kryderë. Problem për ta është edhe banesa amortizuar, për shkak të dëmtimit të qatis në kohë me shi, i gjithë ujë depërton brënda dhe në këto kushte, familja Janku apelon për ndim. Ndim me regullu vërbur, mos me rev ma, shtedi e ban. Që që e ban më shto, me kova gjarë i mujnë jashtë, kështë ndim qep, ku i mi ba kërkesh, ta me ma ban një piket, misalet që i rjal ujë. Ma shumë prej të i shokollit, që ati invalit e shakat, me meshin e gojës që s'mund flasin. Edhe babin që e ka që s'mujte me fol, ashtë i zanë, ashtë me problemin në shmunja tokës. Pra ne i pagot në pensionistin. Ka kenë me kempin si djali vetë. Kjo familje me pesantar në fshatin Manati të Lezhës i drejtoj çdo kujt që ka mundësi për t'indimuar të paktën në riparimin e qatisë së shtëpisë që dhe ata të mund t'jetojnë si gjithë të tjerët.